Zodja Ferai, ju keni në grupin tuaj Andian, që nuk e di se sa vjet që është, po është sigurisht më e re se gocat tona. Tani un kam një pyetje, digniteti vjen me moshën apo është dhe ekziston? Mos bëjmë lojë fjalësh, Zoti Xhaferaj, mos bëjmë lojë fjalësh se ju e kuptoni shumë mirë se për çfarë po flasim. Keni andjen aty dhe sinqerisht unë nuk e di se si ajo vajza ndihet kur shikon kolegët e grupit parlamentar të përbuzin femrën dhe moshën. Kështu që çupulinat janë në femra, më duket, nuk e di, unë t'jem burra, në qofë se çupulinat janë burra, pastaj pun tjetër. Tani, u bë e disata herë, ato që kryetari i grupit tha, mundem, ato që kryetari i grupit tha, realisht, unë ju drejtova juve ashtu si që më duke se ka ardhur momenti që ju si zonja të grupit parlamentar të flisni me kolegët tuaj se u bë bos kjo historia e grave të qeveris, një herë arrem, një herë çupulina, një herë nuk po di më se çfar etiketimesh por marim. Dhe që tashmë, që nga çështje moshe digniteti, kjo është një gjë e re që po e dëgjojmë. Unë mendoj që Andja, që është 20 pak vjeç, është shumë dinjitoze në këtë salë, ma dje më shumë se shumë prej tjerëve këtu. Dhe nuk vjen dinjiteti me moshën, është çështje karakteri. Kështu që zonjat nderuara, koleget e mia, ju lutem shumë, gjeni një gjuhë jashtë kësaj sale me burrat e grupit tuaj, se jam e sigurt që ju nuk ndiheni mirë tek ndodhin këto debate her pas here, të përsëritura ma dje.